nga 50.267 antarë të Lëvizjes Socialiste për Integrim, të regjistruar në lista zgjedhore, morën pjesë në votim 42.370 antarë ose 84.29%. Si pas qarqeve, pjesëmarrja në votim rezultoj si më poshtë. Qarku i Tiranës votuan 10.701 antarë ose 88.29%. Në qarkun e Beratit votuan 5.173 antarë ose 88.99%. Qarku i Gjirokastrës votuan 2.301 antarë ose 88.39%. Në qarkun e Durrësit votuan 4.536 antarë ose 82.39%. Në qarkun e Vlorës votuan 3.006 antarë ose 84.98%. Në qarkun e Lezhës votuan 1.776 antarë ose 77.28%. Në qarkun e Fierit votuan 5.454 antarë ose 89.29%. Qarku i Kuksit votuan 826 antarë ose 86.94%. Në qarkun e Korçës votuan 2.881 antarë ose 83.38%. Në qarkun e Dibrës votuan 1.146 antarë ose 81.97%. Në qarkun e Shkodrës votuan 1.646 antarë ose 88.87%. Dhe në qarkun e Elbasanit votuan 3.273 antarë ose 70.29%. Ndërkohë, ka filluar procesi i numërimit të votave për kryetarin e Lëvizjes Socialiste për Integrim në të gjitha vendet e numërimit të votave.